Në rrugët e Tiranës, në rrugët e Tiranës, mbas shumë po shumë kohësh në një lokal, takohen dy kushurinj që kishin vite pa u parë. Njëri është kushuriri Albano, dhe dy... Se është bërë qësile e gengë kushurimo. What's up, bluar, bluar, miau! Qa kjo dha, se përsi krokodil. Po kushurishu nga larkë pra nga kshu. Po dhe vlo njatë dhe gojë shtërmës që ka parë. Uja, bluar, uja, bluar, bluar, uja, po mo, që kemi, ku jetër, mirë, ku humbe, po kam që në fushat. Ha? Në fushat. Ha? Fushat, fushat. Ha, ta që kështë në fushat. Jo, në fushat. Po se a tha fushat. Në fushat. O, o, Albano, cekek të syrin kështu të nëzirë. Ha, të nëzirë, e le, mos e pjetë fareva, ma bëri gruaja si shënjë. Po unë e pjetë ata shi, bëje. E po e pjetë, ma bëri gruaja si shënjë. Të ka nëzirë gruaja. E, më nëziru. Ue, ue, ue. E, po qa ti bësh të ashi, Albano. Po pati ndo një arsye të fort. Pati, va, pati arsye të, nuk bos t'i bjene qaf, pati arsye të vërfort. Ca erdi në shpi, më shkon dhe mua, por ja këm i këm, po pja bibush ka televizor. Shumë mirë ke pra. Ta mua, pëse si ke lajnët, qo u lajnët, të tha mua, ajo mua, qa lajnët, ajo mua. Uo, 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 me nënë me mytër. Jo, më jo, s'ka që për nënë mytër, qo a i ladhë. I ladhë? Po e mo i ladhë, randi, mo që i gruazë, si e mile gjenë atër bas. E mba si maro vajnë, të sa mua, po darkëm se se ke bërë, se ke shtrua, në sa mua jo. A këtu e paska atë e bruara, jo! Po jo, jo, e bërat e darkën e shtrova une, ke baro, i bërat e tëra. Po pëngri e darkën mire mirë, ti mo samë, sa mua, i ke uro sroba! I ke uro sroba, të sa këtu e paska atë e bruaro, vla! Po jo, e jo, se e kuros dhe robat dhe kësjefu, vajtja kurosa dhe robat, në sa ke dhe ato të bardat për të lartë, vajtja i lava me klor dhe me ace. Kësuan dhe gëndej, i mora japa të tëra, në fund fare, një të më rërën mua, kështu, bap! Ua, ua, ua! Ta mam, ua, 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 t'ja futë është vetë, po qa ke të ngërvereli që më bje, i thash, qa ke i thash? Pse si ke quar Bertit mesaj për urim për dy vjetorin, tha? Kush është Bert, jo, o, vla? Bert ishtë dashnori asaja. Do mbaja mëndu dani se kur kam bërë gili-vili ata për e të parë. A të i thash, unë të lajtë, të gatuaj, të shpejtë, të bëja të bërë, të fëfëfë, do mbaja mëndë e Bertit. Se mbaja mëndë Bertit, dime, tha, na dhe një tjetër. Shi si më bësyri. Shë, ua, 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 ua. Ua. Po qa bunë në Tiranë? Ke ndo një biznes në Tiranë? Ja, ma, ka map të lokalin, dush lokalin, bom pe. Ua, po hajtë të pim do një gjepë. Po do pime në gjipo, pse ke lekti që do pise, që i lokali shtrendu. Po është lokali tend. A, është lokalin, po ti duhet të kesh bërë shumë lek, besoj. Po jo, vla, që lek? Sabat, se domeni? Nuk të kuptojmë, vla. O, vla, pse ke man kamarjer një nga Franca? A, se keni t'huja? Hello, how are you? Qenka, qenka, we are fucking you. My name is Abedin. My name is Abedin. Abedin, we don't give a fuck. Get out. Tweet, tweet, tweet. Po, o vla, na bë një asta, po, një aragost edhe një palmidhje për këmbët. E, nuk të kuptova, unë imagino Abedin, vla. Asta pod, më. Po, qështë asta podi? Okta pod, dhe gjo. Jem të ju bëha miset në zinden. Mirë, Abedin, mirë. Mami, mirë është. Kush? Mami, mami. What? Mami, a që të provoj. Yes, yes, yes. E vodhja Bedini nga i e asaj. Ore, pse e shtu si ku ka se vereni, qa ke e buri? E, gjo. E, po si e ke bërë gjithë të vërtet e shkujro kali jotë o vëva? Po vërtet, opse qaj mine, qua dhe vlozë, ju në tiramos, bim, pos bërëm na 8-5 lokale neve, budalaj e tje. E, se mos gënjero, vëva? Në faktë, gënjeva vla, nuk është lokali, mi soli me vërtet kjo këto. Unë thashtë të mbure shatë qikë, me që merë dhe ti kushuri. A. Po këtë pullër e në hëngra dhe një lokal tjetër unë. Më vjen kisës në kanë dëdur në dhe njëherë në restorantin të një. Të patatë, patatët e kukësit në i duam shumë anje nga vlëra. Ju bëft e mirë? E, falim dhejt. Të gjitha bëjnë 200.000 lekë. 200.000 lekë, o va? O Albano, po së shi jo të kjo lokali, o va? Qa lokali, mo jeftohë në bysi, ku e gjitha lokali? Po ti se mo... Po ti se ka marrë me lekë të madhë, a mërgimi a ma vri. O thash ka marrë me lesh, jo me lekë. E, një gjotë. E, bëjmë shumë. O vla, po si do paguajmë, do në avrasi, dhe këtë lokali e ka një gangster e njona. Një gangster? E,
po ikim me vryp. Qo, një vryp. Visjan, asje mos t'i nga lokali jëtë. Andi, bo, andi, mo, pa. Andi. Rararam. Rararam. Po ka kapsula, ku veni? Pagoni 200 euro, vla. Jo, vla, ti se vona sa pa kojmi shok, jerem. Po, ku shambi për 200 euro? O, vla, o, vla. O, katunar, o, o, belot. Kujtë të thunë ti ishtë shturë? Të shoj fiti, o, futak, zileni. Fal, a ishe nga vlora ti, vla? Ka vi shok, qa bëna, o, gjega. Jam ku dua vetë, jam pronari. Bëhem, na vlora nga, o, futak, pus, fol shumë, bre. Të shi, ti qatë të posi. Dhe këtë prindit nga troje të mjushme. O, qëna bre, shumë. O, shumë, si bra, bre. O, do paguni borzin, rrë. O, gjeta, si me paguni. Leve, leve, se ta tërgojnë, si me paguni. O, do paguni borzin, ose do pënoj striptease të këtu, ke lukaj. Jo, la, nuk punoj. Qa, qa thot, qa ka? Ta diskutojmë. Diskutojmë. Qa është strip, tiste o vlet! O, bo, strip tis me leviz! Bo, daj për ta sjarojnë! Brit, dhe me bra! Dhe gjëmë më të. Strip tis të vla është që do ipim ne minë një vëndë që të lartë, e do vinë femra nga këto të etura për vura, e ne do fillojmë shumë gjera pap, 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 o nga fusin lek në brega, do paguajmë të nga njëre dhe lek, zëmë në dashmore me këtë rastë. Bo, fit, fit! E, do punojmë strip tis. Bravo, levis di këtu të shi, filloj këtu të shi. Tu, o, va, ja. Bravo, bravo. Bu t'ja të pjerë, të shpesh. Hajtë, bo. Hajtë, bo një party, party për të shumë. Shkoj pak të imbanjo! Hajde këtu! O, ti, fucak! Levis, mërë! Ej, ka mundë si po sta afroni shumë? O, vla, o, vla, o, vla! Hajde, dhe shkojnë këtu, bën një gadë me doja u levisin këta bosët, rëp? Ju bën një gadë doj vinta... O, bë, zigan, rëp tje, zigan! Zigan! Bës, barun punë e ikim! A të rrejnë bosët, të këtë! A i la, 200.000 ek përso! Shiko, fucak, të shi! Duhet me baj parë... Lemo të ikimo, le të ikimo! Ku të me ik, parti? Ske pagu lek, 200 euro rritë, ta ditë të punu. Po qa parti privat më bursa janë shumë? Këta janë nga Amsterdami, nga Krisia, këta grek mi kini me raksik, se... E kuptan? A masë është një lartë të shina, lera! Shko një me ndojni e! Shko sërojni pak! Quna! E së po knasin të djebë tërpë. Ti fuzim në i sjoftë e jërë. Cupi, je një mikja atyre e vjetër. Quna? O, Albano. O, Cupi. Se jeni zverdur, mot, qa keni? Êshtë e vështirti rara, motër. Pse, ore? Cupi. Ose ndodhet në një linës? Jo, jam pa qëmë. Jam pa qëmë, po qëfar kini? Ne të shi, o, cupi, ne të kylo, kari këtu, o, motër, edhe erdhen ca dhe na thanë të punonim striptis. Edhe erdhen ca njërës një ato të fushës, edhe na thanë, ose do t'ju vrasim, ose do shkoni me këto të fushës. O, bëbo, bëbo, Juli, qëfar bët ju? Ne na vranë gjithë natën. Që që kanë bërë? Qubi! E pasan, e kisha ruar në për martes! E po këtoj paguita unë me nderi tim! U pasan, e kisha ruar në për martes! Dhe i si të hajë! Këtoj kam ruar, i kam paguar në